Edhe sot, nisdita me një protest, unë do të jem me kolegun Besmir Pula, do ndjekim së bashku atë se çfarë do të ndodhë, jo vetëm gjatë ditës së sotme, por edhe si kanë menduar të vijojnë. Matej, Besi, përshëndes. Aida, të përshëndes. Në fakt jemi me studentët e mjekësisë, ku siç e kishin paralajmëruar, edhe këtë të hënë janë ngritur në protest, ndërkohë që plani i tyre ditën e sotme është një marshim nga godinat e tyre që studiojnë brenda QSUT-s në drejtim të Ministrisë së Arsimit, si ministri përgjegjëse për hartimin e këtij ligji. Pra, e vetme kërkesë kryesore e këtyre studentëve është edhe e vetme kërkesë kryesore është anulimi i këtij ligji. Ndërkohë që më herët dhe studentët kanë thënë që vet ligjin do ta çojmë në gjykatë kushtetuese për t'u anuluar, për të kërkuar anulimin e tij. Siç i shikojmë në këtë moment, janë studentë mjekësisë, jemi në rrugën e Dibrës, ku ka nisur prej të paktën 15 minutash marshimi i tyre drejt Ministrisë së Arsimit. Pra, plani i sotëm është që do të marshojnë në këmbë të gjithë studentët e mjekësisë nga fakulteti i tyre në drejtim Ministrisë së Arsimit, për kërkuar edhe aty llogaridhënien. Ndërkohë që vetë studentët janë shprehur vazhdimisht që janë kundër miratimit të këtij ligjit, pra kërkojnë anulimin e tij dhe ka dhe shumë studentë pjesëmarrës që janë nga vitet e para, të cilët kanë lënë auditore dhe janë bashkuar protestës së kolegëve të tyre, të organizuar nga kolegët e tyre të viteve të mëparshme. Përveç se anulimit të kontratës, vetë studentët kanë folur vazhdimisht, në fakt, Aida, edhe për kushte jo të mira në fakultete, në sallat e leksioneve, në laboratorët ku bëjnë sim, e po ashtu tarifa të paktën që është artikuluar, edhe pse jo zyrtarisht, prej 6.8 milion lekësh e shohin si të parësyshme në krahasim me kushtet dhe çfarë ju ofrohet studentëve. Po ashtu vetë studentët në fakt kanë folur edhe për kushte jo të mira për literaturë të vjetër në që bëjnë sim, libra të vjetër të pa updatuar me zhvillimet e fundit në fushën e mjekësisë. Nuk e di. Konsiderueshëm në fakt ai dashish mund ta shohim. Po, nuk e di se sa është e mundur nëse e zhvillojmë këtë marshim në bashkëbisedim me ndonjë nga studentët, nëse do të ishte e mundur, ata do të flasin, besoj, përpara ministrisë, por ne tentojmë së bashku. Po. Ideja është se sa do të vazhdojmë kështu. Jeni sot jeni bashkuar protestës? Momentalisht viti 3 mjekësi. Si e shihni pjesën protestën fillimisht, bojkotin dhe do të vijoni sërish të keni këtë lloj bojkoti dhe protestash vazhdueshme? Siç janë shprehur dhe vitet më të larta, ne do kemi të gjithë javën protestë derisa të merret një vendim nga gjykata kushtetuese dhe duke parë organizimin që kemi sot, mund të themi se jemi më të fortë se si ishim në verë, kur mund të marrim parasysh që në verë ne ishim në sezon provimesh dhe prapë u angazhon në që të dilim në protestë kundër këtij ligji. Ju vetë personalisht e keni parë mundësinë e largimit jashtë pas përfundimit të ciklit të studimeve 6 vite apo do qëndroni në Shqipëri? Me thënë të drejtën, e vetmi mendim që më ka shkuar mua ndër mend ishte që vetëm të bëja një specializim jashtë, nëse do më jepi mundësia dhe më pas të rikthesha në vendin tim në mënyrë që të zhvilloja profesionin tim, por asnjëherë për të qëndruar jashtë për një periudhë afatgjatë ose për të gjithë jetën time. Ndërkohë kemi parë që edhe studentët e viteve të parë janë bashkuar kësaj proteste, kësaj kauze dhe këtij marshimi. Çfarë mbështetje keni pasur nga studentët e viteve të parë deri në këtë moment? Ka qenë plot, nga të gjitha vitet e mjekësisë ka qenë një mbështetje absolute. Ndërkohë, gjatë javës së parë që le të themi një pjesë më të mbrojtshme, a ju është afruar vetë studentëve një kontratë për firmosur? Jo, jo. Qoftë studentëve të vitit të parë ose studentëve që ishin në mjekësi, nuk u është ofruar në asnjë moment një kontratë. Si e shihni këtë fakt? Pse nuk ju është ofruar deri tani kjo kontratë, pavarësisht se viti akademik ka nisur prapë? Dhe në rregull do të ishte ofruar që në fillim të vitit, që në nisje dhe studentit të zgjidhen në sot afërmos ose jo. Sepse asgjë që ata kanë bërë në lidhje me këtë ligj nuk ka qenë e mirë menduar ose planifikuar. Gjithçka ka qenë në momentin e fundit, madje edhe kontrata jam i sigurt që është në përpilim me sipër dhe nuk e kanë gati atë që t'na japin ne, prandaj thjesht po i zvarrisin gjërat. Faleminderit. Ajde do kalojmë tek një tjetër student mjekësie për të marrë dhe prononcime të tjera, në fakt studentë që vijojnë të protestojnë. Pra kanë zgjedhur që mos jenë auditore ku sot ditën e hënë, le themi java e dytë e mësimit për vitin e ri akademik, ata duhet të ishin në sallat e auditoreve për të
marr leksionet e tyre për të studiuar sigurisht, por le themi kjo e hëni ka gjetur sërish në rrug ata për të protestuar kundër ligjit. Me papërjashtim studentë të gjitha viteve janë ngritur në këtë protest. Ne do të tentojmë që të marrim edhe prononcime të tjera nga studentë. Jeksia bojkoton. Do vijoni me protestë. Jemi live në mes. Jeksia bojkoton. Jeksia bojkoton. Jeksia bojkoton. Jeksia bojkoton. Jeksia bojkoton. Jeksia bojkoton. Do jemi live në MCN. Si e shihni ligjin dhe gjithë si do jetë vijushmëria e protestave? Siç kemi paralajmëruar, protestat do vazhdojnë as kundër së kundër dhe bojkoti deri në një pritje nga instancat, një përgjigje nga instancat përkatëse. Kjo për vetë faktin sepse siç kemi thënë në çdo dalje tonë publike, ligjin përkundrazi nuk është as pak ftues ndaj mjekëve, por është masa më detyruese që ata mund bënin. Do vijoni marshime të tjera të Ministrisë së Arsimit, pse keni zgjedhur këtë formë sot? Sepse normalisht përgjegjësia kryesore dhe peshën e përgjegjësisë duhet ta marrë Ministria e Arsimit, dhe pse deri më sot nuk ka mbajtur asnjë lloj përgjegjësie, duke anashkaluar çdo dalje publike përballë studentëve të mjekësisë. Do vijoni me protestat, bojkotin dhe ndërkohë në gjykatë kushtetuese kur do e çoni çështjen, nëse është argumentuar? Çështja është duke u përgatitur për momentin, do çohet shumë shpejt në gjykatë kushtetuese dhe normalisht protestat e bojkotit do vazhdojnë, vetëm për shkallëzuar asaj që kanë qenë. Ishte një tjetër student Aida, i viteve të mëhershme të fakultetit të mjekësisë, po ashtu dhe studentët krahas bojkotit, krahas protestave të vazhdueshme që kanë paralajmëruar, ata thonë që do të ndjekin edhe rrugën ligjore për ta çuar këtë ligj në gjykatën kushtetuese me qëllim anulimin e këtij ligji. Pra shumica prej tyre janë kundër këtij ligji, ndërkohë ajo çfarë vlen për t'u theksuar është se deri në këto momente as studentët e vitit parë, as studentët e vitit të tjera nuk kanë marrë ende një marrëveshje në dorë për t'u firmosur nga ata vetë dhe nga ana e fakultetit. Ndonse duhet t'u ishte ofruar kontrata që në vit që në fillim të nisjes së vitit tani, të ri. Tani ajo që po kuptoi unë edhe mund t'i ofrohet po. Oh. Ajo që po kuptoi unë edhe që lidhet në fakt edhe me atë se çfarë than studentët është që kemi një numër që nuk po vjen në rrudhje, por një numër më të lartë atyre që protestojnë dhe i bashkohen pra protestës. Një prej studentëve e krahasoi me Sedonin Veror ku nuk ishin pra prezente teksa union me vendimin sepse ishin shpërndarë në përrethe pra në familjeve tyre apo në punë sezonale, sikur se bëjnë studentët. Ndërsa tani ajo që po konstatojmë është se ata janë më të unifikuar. E them këtë besi jo vetëm nga ajo se çfarë kanë studentët që ti intervistove, por duke qenë se ne kemi patur disa protesta, protesta të cilat më pas janë shuar, nuk kanë shkuar deri në fund apo nuk kanë realizuar qëllimet. Madje protesta që me themi kanë marrë dhe kokë ministri, po për te i kësaj, ne sot do të shohim pra se si do të veprohet, ata do të vijnë protestat paktën në, si që tha, deri në, sa të shprehet pra gjykata kushtetuese, kështu që do të shohim më te si do të vijoj. Ndërkohë pedagog nuk di nëse ka që i shoqërojnë, ose si organizohen, nëse marrin ndonjë detaj të kësaj natyre. Është vërtet, Aida, po të paktën deri në këto momente më aq sa edhe un kam parë, kam ndjekur protestën të paktën që prej orës 9 ku ka nisur kjo protestë, ky marshim, pra nuk ka pasur vetë pedagog pjesëmarrës, pedagog të mjekësisë në protestë, por ajo çfarë artikulojnë vazhdimisht studentët, to është ajo që thonë që vetë pedagogët janë në mbështetjet e tyre. Pra ua pranojnë, le të themi që janë mbështetjet e tyre dhe e shohin si legjitime të drejtën e tyre për të kërkuar anulimin e këtij ligji që mos qëndrojnë 5 vite punësi me detyrim në vendin tonë. Por në protest nuk është se ka pedagog pjesëmarrës pra për të bashkuar turmës, ndoshta kjo është dhe një zgjedhje e tyre për shmangur në fakt daljet publike për shkak të pranisë të kamrave që ndjekin me që jemi në këtë protestën. Po. Nëse pyesim pak studentët, po. A ka patur tentativa për shembull për ta zhbër protestën, marshimin, apo ka ardhur duke u rritur, duke unifikuar qëndrimi? Çfarë thon ata? Ose kanë patur presion, janë komunikuar, ka patur një tentativë për të ulur me grupe të caktuara? Po, Aida, ne do mundohemi në fakt që të marrim të një prononcim të vetë studentëve. Do mundohemi që të marrim një prononcim të studentëve që janë pjesëmarrës në protestë. Se edhe ti je në marshim me studentët, po e kemi pak më të vështirë se po flet ndërkohë, po mban dhe transmetimin.
si jeni, ndërkohë si do jetë fillimi, vazhdimi i protestave, marshime do vijojnë? Besojmë që po, nga kjo java të paktën protestat po, po zhvendosja tani për momentin është tek ministria, thirrja do bëhet atyre. Ndërkohë ju kemi parë që në fillim që keni qenë edhe ju pjesëmarrëse në protest. Keni pasur gjatë sa e kohë, ndoshta moment ose mënyra për të shfryrë protestën, ka ardhur dikush, ndoshta ju thotë që futeni në auditore, keni pasur presionin e të tjerë? Pedagogët i kemi në krah. Nuk kemi pasur presion. A, u keni thënë pedagogëve që ndoshta të parashkohen në proteste, më aq sa po shohim në proteste në Tiranë apo vetëm? Thirrja është bërë, nën Z janë shprehur të gjithë që janë me ne. Këtu për momentin akoma nuk i kemi. Po grupet e saktuara mos a kanë bërë takime vesh në përfaqësues ministrisë? Asnjë reagim, indiferenca. Asnjë reagim. Asnjë reagim, nuk keni pasur reagime po gjatë këtyre dy javëve, pra java e dytë e mësimit keni pasur ndonjë takim grupet saktuara me profesorët, qoftë rektorat nga apo ministri? Asnjë takim, asnjë reagim nga askush. Asnjë. Në gjykatë kushtetuese do e çoni që po procedohet. Po procedohet, po bëhet gati pa dia, besojmë që shumë shpejt do shkojnë në gjykatë. Keni shpresë saj që dërgimin e gjykatë i kësaj çështje do jap të drejtë ju për ta Shpresojmë shumë. Kemi shpresa. Nga ana tjetër kushtet e universitetit si janë? Vazhdimisht jeni shprehur për kushte të mira, qoftë laborator apo salla. Po, siç është dukur edhe nga filmimet, besoj i keni parë, nuk janë fare të justifikueshme ajo shifra që do na paraqitet për ato kushte. Është mendimi i gjithëve, nuk kemi vetëm një apo dy. Është artikuluar le të themi në zën shifra 6.8 milionë po, lekë për dietra. Por ndërkohë, gjithë arrit, a gjithë arrit do të që mësoni se sa të shifër, a ju është ofruar? Asë një përgjigje e sakt, bëhet kërkesa në ministri, vjen përgjigje që duhet a merni në rektorat. Bëjmë kërkesën në rektorat, po duhet të shkoni se bëhet me VKM në ministri, jemi ping-pong, do më thënë. Protestin e radhës e keni vendosur kur do e keni, apo do procedoni si që keni proceduar javën e kaluar të hëndë dhe të prejmë të protest, të lindë dhe mbarin javën? Besoj që do jenë më të shpesht, ata të them të drejten, ta mam nuk e di datën, po besoj do jenë më të shpesht akte javë. Bështetjen në studentës si keni pasur? Shumë të madhe, si që shifni. Faleminderit shumë. Besi dhe unë po të falenderoj, për shkak edhe të aktivitetet tjera ditës, të përshëndes, besoj në mënyrë të përmbledhur do të vi dhe gjatë ditës sot, po dhe në edicionin informativ të orës 13:00, të uroj ditë të mbarë, faleminderit për gjithë sa bërë dhe në këtë marshim edhe për raportimin të ndë.